Drama Toksor, jemi rikthyer në emisionin tim Zone Lirë. Sot është episodi 821, sezoni 20. Jemi në studio live me Belin Kılıçin, rivalin e Erion Velijet në këto zgjedhje, përballë me Curin dhe me Kullën për të dekriptuar fushatën elektorale që ende s'ka nisur zyrtarisht, por ka nisur fuqishëm de facto. Jam mësuar me Sofin, DJ Red, Derkusin Osho, e kafe borbonen, Sofin një kafe borbone për Belindin. Kafe borbone apo dekafeinato? Belin, kafe, deka. Se është dark tani, po. Dhe me qëra fjala, Belin, para se të lëm miqtë e mi që të pyesin ose të bëjnë kritikat e fushatës tënde, unë do desha, Belin, që të bëjnë një prezantim të shkurtër me që Arbi Maziku s'mund t'ja bëja, sa e ishë në kryetar dhe ka vite atje, ka 8 vjetë, sa Belin është i sa po hyrë në këtë fushatë, jo se nuk e njofin, e njofin shumë, por gjithsesi i bëhet për të qenë profesionist deri në fund. Shkurtimisht, Belin, ti ke lindur në Tiranë, me origjinë nga Tirana, nga një familje autoktone, stërgjyshi deputet i Tiranës, parlamentin e parë shqiptar, në vitin 1921, dhe krye mëfti i Tiranës. E ke njohur kulla, stërgjyshin e Belindit? Vllajti më. Nuk kam jetuar. Nga që e marrë me fetë. Po e di kush ka qenë, por nuk kam jetuar. Në fakt vllajti mytesime. Kur e me njëf, jo ta njohur fizikisht. Po sigurisht. Po e di e di. Po sigurisht e di. Edhe një detaj, ka qenë edhe themelues i shtëpisë vorfnore Zyberallullin, në fakt. Bashk me Zyberallullin. Atëherë që vetëm shtëpi vorfnore ka bër. Atëherë që vetëm streha vorfnore. E ka bër bashkia islame kështu. Atëherë që vetëm streha vorfnore, pastaj u vë emri Zyberallulli. Familja e hershme Belind në lagje me Symshiri dhe në Shalvare. Loja preferuar edhe në moshën 6 vjeç, por dhe kur u bë 12 vjeç ka qenë tenisi. Po sigurisht. Ti vazhdon të luash tenis. Me raste. Me raste. Edhe më duket se te përballë Shalvareve, nga ana tjetër, janë fushat, janë fushat e tenisit. Prandaj edhe është tenisi se në një farë mënyrë ishte aksesi më i lehtë që e kisha. Tani vazhdon të jetosh atje. Aty janë. Aty janë, jam shkëputur, kam një vit që jam shkëputur, që jam shkëputur nga prindrit, po kam prindrit, kam adresën time aty. Aty shkoj rregullisht në lagje, sigurisht takoj qonë të lagjes. Shoqja e para fëmiris, më ka thënë që quaj Arba. Arba dhe Vjojta kem edhe shoqja edhe sot. Shoqja e bankës e fëmiris, e kam patur shoqje banke në gjimnaz. Ku janë ato? Ke akoma shoqje sot? Arba është edhe shoqja shumë e mirë, edhe shoqja ime shumë e afërt. Nuk e ke marrë në staf? Jo, jo, nuk ka lidhje, ka punë të veta. Raporti me babain Delind ka qenë shumë miqësor, por edhe kërkonte llogarier pas erë babai. Po se kam pas i vëlla më të madh që ishte kështu në zonës 10 absolute dhe shumë i mirë në gjitha gjërat. Ka ardhur, ka qenë në Amerikë, ka ardhur ai edhe për herë duhet ndiqja shëmbullin e vllajit. Në tenis kam vajtë, kam 6 vite. Në tenis kam vajtë për vllajit, në shkollë fillore te shkolla e tij, në gjimnaz, ke gjimnazi i tij. Modeli vllajit. Në universitet, ke universiteti i tij, vetëm degën nuk e mora një lloj çeli dhe pastaj u ktheva. Po si ka mundi? Po sepse kisha një model suksesi për të ndjek. Kjo është ideja. Mësuesja e parë në jetën tënde Belind Kılıçi quhet Drita Vorfi. Zyqja ime e fillores, e klasës parë. Jeton akoma? Nuk kam informacion, uroj të jetë mirë, nuk kam informacion të tëmë. Filmi parë që të kam përthyer pas ekranit Belind Kılıçi ka qenë Carlitos Way, se mos di të lexoj anglisht, me Al Pacino. Filme mafios, pas ka... është film, jo, për ka qenë film i bukur shumë. Shumë i bukur është, po me mafios. Ishte film që më pëlqen dhe shumë, pa Al Pacino është ikonë, por ikonë e kinemas. Pa tjetur, filmi edhe... Filmi është shumë, shumë i bukur. Filmi të regon... Në mirë, më shumë është mafios, kërë i e vojnë të kuptor se si është kur dritesh. Filmi, ka qenë një nga filmat që... Të sinqerisht, nuk kam përtur të dhe që më bëndë të përqarë. Me Carlito Brigandet me që ishte njëri që kishte bërë gabimet e veta njët, kishte dhe që e fut Al Pacino është i ndëshkuar për atë që kishte bërë. E fut me Sean Penn, e fut avokati vet Sean Penn, e fut në intrigë me mafian siciliane dhe në fund i vrasin të dy, vrasin në fillim avokatin. E vrau ai që falin në fakt. Po dhe ai që e vrau ishte ai që mbante për bodyguard dhe thotë kjo është jeta Carlito thotë dosh. Po duke se e kanë parë, po duhet rikujtohet. Jo, ai që e fali, realisht dhe kur ky domethënë vendosi që të kishte punë vetë, gjitha në rregull. Po bodyguardi vet sa i tregoi. Mos kishte më asnjë lloj problemi, pra mos shkelte ligjin asgjë dhe refuzoi jetën me probleme. I e gjimuan probleme deri në fund. E, muzika, hip-hopi, sporti ka qenë në adoleshenca jote. Patjetër. U ke qenë fokusuar universitetin në SBA, në universitet me shumicë përbërje afroamerikane. Zezak. Dhe lojtar
profesionist tenisi. Puna e parë ka qenë, puna e parë, ma ka thënë njërë timo këtë bonë mbaja mend, po du të ka thënë shumë shpesit, se duke sigur... Pa tjetër, po. Për vetën time, po nuk ka lidhje. Puna e parë në fakt e Belindit, ma ka thënë njërë, në një ambient tjetër, unë se mbaja mend, duke të kam pas mendit diku tjetër. Arini, kur ka qenë 17 vjeç, unë bëja një emision, e ribëja në fakt, se kështë e fluat e Klajnë Natës në vitet 97-98, në 2004 u riktheva të Radio Fidelulit, The House of Arts. House of Arts, po. House of Arts. Dhe më thot Belindi Arian, kur ti bëje emisionin, e bëja një vit atje, më duket. Një vit këndejt, ke qenë në sezon, tani the që kjo e sezoni 20, po, unë kam qenë sezonin tënë të dytë. Të dytë, pra 19 vitesh. Dhe e bëra të emision prap në një radio tjetër, The House of Arts, që i ka të kullot binyake, kishte. Jo, më fale, kita... Jo, ka qenë jo, ke Akademi Arte. Ka Akademi Arte, e po. Poshtë atje të undergroundi. Të kalon kujtes, Arian. Jo më jam më kare, pa tjetër, asë diskutohet, me vitë më zmajmën ma. Jo, ka qenë emisioni i papar, i jak zakonshë. Dhe Belindi më thotë, Arian, ti ke qenë, unë kam qëtë nga nga tjetër e gjamit. Ria me teknikun e pultit. Me teknikun e pultit ishe 17 vjetë. Pusim reklamat. Sigurisht që më se bajmën. Ti nga nga tjetër e gjamit se shikoj. Ky e mbante mend, e mbante mend shumë, mi, po sigurisht që s'ma mend. Dhe Belindi ka mbajtur vetë si ditë, se ishin si dinë atko. Si ditë tua, compilation që bëheshin më të mirat. Edhe muzikë franceze për herë të parë. Po dështojmë politike, ka një karierë nga gazetarisë. Ba gjete, ha? Jo, po, përveç i popit që dëgjoja, për herë të parë muzikë franceze, kam për shumë një kompozitor preferuar, Jean-Michel Jarre. Jean-Michel Jarre. E kam dëgjuar për i te. Sëpse ti atëre... Francesë dhe grekë, nga janë i dojtë gjithë. Jo, po Qani ishte, kishte një përbërje muzikore emisionit ti, do me thënë, e jashtë zakonshme. Edhe bëja Shqipëre të pasë, nuk vinde njëri nga ato muzika. E jo është zakonshme për mu. U kënaqa shumë kërë e mora vesh detajnë, fa, ku ma... E kam qenë 17 vjeqë. 17 vjeqë, po, adoleshent. Pasaj politika yri jetën tënde e Belind, kur ti ishe adoleshent, fix në atë kohë në fakt për shkak të traditës familjare, zyrtarisht kryetare një të rinjve demokratë FRPD në 2015 dhe deputet në 2021-in. Sot ti kërkone Bashkinë e Tiranës, kërkone Bashkinë e Tiranës Belind Kliqe, sepse beson që kjo qytet mund të bëhet normal dhe i jetushëm. Po para së të fjallën, do të fillojmë me Curin. Curi, cili do ishte profili i kandidatit, e di që të zërë pasere pa pritur, po ti e ke fakultetin mendor për ta bërë, dhe si duke deri tani fushata e Belindit. Po para së të flasë e Curi, leta themi dhe këti gjë, Belindit sot ka sjell një pem, një simbolik pem e le themi. Po azi gjelbër, një nga premtimet që e kam bërë ditën e sot me publike, po, për 500 të tila, 500 kënde pushimin në fakt, që kemi përlogaritur në 569 lagjet e Tiranës, ku nuk nevojitet më shumë se 200 metrë katror, si përfaqen çdo lagje, për të vendosur një kënd pushimi me disa pem dhe disa stola për të pushuar të rinjt, fëmijët, apo edhe mosha e tret. Nuk janë tani në Tiranë? Jo, nuk janë. Sigurisht, në Tiranë ka vetëm... Jo, Tiranë ka vetëm beton. Tiranë ka vetëm ambjente, makina që kanë shkatruar të duare. Do vim atje? Jo, vetëm një detaj të shkurtër. E gjithë kostoja, për si se muar 500 lagje në Tiranë, është 5 milion euro. Jo 500 lagje, 500 lagje, njësi, pra. Kjo është për një njësi. Kjo është një nga oazet për të vendosur një lagje. Kjo do të periodë një nga 500 oazet në lagje të Tiranë. Për të vendosur, dhe kostoja shkon 5-10.000 euro për një, po e marim maksimumin, dhe janë 5 milion euro në total për 4 vjetë, për 4 vjetë, 5 milion euro. 5-10.000 euro, një oazë, në varsi të si përfaqës. Pish 6.000 euro, të bësh një oas të tërë, me stola dhe me pem. Po me sa pem dhe me sa... Me 10 dhe 20 pem, edhe me... Nuk janë shumë para për vërgjuar... Shumë para, po këta pëtëm blenjë një pem, blenjë 7.000. Ta e blenjë një 7.000. Po ti sa o të blesh? Ndërko, unë do bëjmë me 10.000 euro një këndë, 200 metra... Me 10.000 euro? Me 10.000 euro. Po ti ke 5 milion euro? Po se zdo vjetë, mo. 5 milion në 4 vjetë. A, në 4 vjetë në fanë, po. Për 500, për 500, jo për një. A, kuptohu. Kështu që janë sa gjobave policia bashkake sot në Tiranë. Autobuzi që sjellë se është një nga... Autobuzi faljes. Një nga premtimet e tua farë. Autobuzi faljes. Le themi frëngjish farë. Dhe ma premtim, si sa për thejnë farë, molla. Këta franceze dhe thonë shumë të farë, dhe me thonë, ke përse rejë farë që drejton anijet, që mos përplase natën, është me drita. Si quet në Shqipa, i më dhe? Farë. Ndryques, bravo, Lëdhjo, po, premtimi ndryques. Fanari ndryques. Po, fanar, po, autobuzi falas, i ka thënë Belindi, pa bileta falas. Do të thënë, i familjë do të asume se nëjë bashkja. Pa pages, po. Tani, Curi, si duket fushat e Belindit, la, më duhet pjesa e snajperit në të rast të ndja. Jo pjesë të mira i të përqenjë. Se pjesë të mira i thot Belindi, i thonë pështese Belindit. Mua më duhet pjesa e erët, që ty së thot gjë. Ose që ty nuk të shionë. Nuk përshjojnë
Pikërisht fjala falas nuk më shion. A, te kjo, ike direkt të biletat, po, te... Pra, fjala falas shë shumë hile nga mbrapa, du me thonë... Cilat janë? E para një nuk asë gjë falas. E dyta më duket Belindi si një ri përsëritje ose si një replikë premtimeve të majtistëve, të cilët janë më shumë të ngjitur me fjalën falas. Pra më duket Belindi i majt gati-gati. Majtistët e kanë atë që shteti do t'i ofrojë shëndetësi falas, arsim falas, transport publik falas, kafe për pensionistët falas. Qartë, qartë. Edhe falas lëku, ose qyrë lëku që thua dhe që të pëlqen, ka gjithmonë probleme që nuk shkojnë, pra. Nuk është se ngjit shumë, dar është shumë e bukur për çënë vërtet. Dakord. Nëse mund ta bëj një replikë, okay. Un personalisht nuk jam pro njëherë, do të thon, un nuk do doja që të paguaja taksa për njerëzit që tutonin falas, sepse un për shembull, për arsye se njerëzit më bezdisin, e përdor shumë pak transportin publik. Të spronojtë janë shumë deri as pak. Po, jo se nuk e dua, më bezdisin se njerëzit nuk kanë atë konceptin e privatësisë. Plus i bën edhe keq aty pranë ato. Përveç asaj se mos era mund rregullohet, po. Nuk rregullohet shumë pollaj. Po nuk e di. Do të thani, më beso. Pra, ideja është që nuk mund të imponosh një gjë për një gjë që nuk e përdorin të gjithë. Në qoftë se do ishte falas për një kategori të veçantë njerëzish, për shembull për studentët, për gjimnazistët, për pensionistët, aty do isha dakord. Dakord. Sepse do doja të shikoja ata nëpër autobuza, më shumë sa njerëz që bëjnë dhe xhiro kod në njërin për Tiranë. Aha. Kurse kjo falas për të gjithë, për shembull do mbezdiste. Do mbezdiste. Do presim përgjigjen e të përgjigjet direkt Belindi tani apo si të duash ti? Okej Belindi, po këtë je. Kjo falas. Kjo ka lidhje me profilin e Belindit, kjo ka lidhje me fushatën, me që më pyetë për fushatën. Jo, kur them profili Belindit, jo profili personal, jo, po, profili politik i fushatës. Atëre, profili politik. Ose elektoral, ku ti quhesh të duash. Po, fushatë shumë majtiste. Ha? Për i kandidat që prezpozoi të jetë i djathtë. I djathtë, po. Ose i qendrës djathtë. Unë që Belindit. Jam kandidat i djathtë jam. Ky është i vetmi premtim që më fak kanë gjallur shumë interes edhe që mund të tingëlloj i till, po në thelb nuk është falas, sepse do të merret nga taksat e qytetarëve. Çfarë do thotë? Problemi është këtu. Duke qenë se sot i paska Bashkia e Tiranës 430 milionë euro për të firmosur një kontratë 30 vjeçare me inceneratorin e Tiranës. I paska 14 milionë euro në vit për t'ia dhënë inceneratorit që nuk ekziston në Tiranë. I paska parat për t'ia dhënë tenderat kompanive fituese me 99.9% të fondit limit të ofertave që vinë. Si ka mundësi që nuk i gjenë dot 16.5 milionë euro, sa aq është kosta totale për ta përballuar për gjithë vitin, për t'i dhënë një shërbim qytetarëve pa pagesë për 200 mijë qytetarë në ditë. Pse duhet ta marrin pa pagesë? Nga të dhënë një minutë, sepse e paguajnë. Paguajnë taksën këtë qytet. Ju, unë gjithë kontribuojmë me taksën. Jo, sa po the një gjë që bie ndesh me atë sepse kam dëgjuar edhe në emisione të tjera. Po ja këtu më ke këtu, po i djathtë. Ka njerëz cilët punojnë, paguajnë taksën. Varfëria nuk një as ideologji. Shiko, kam qenë kundra, kam qenë kundra dhe kam qenë qendrim të djathtë. Kam qenë kundra shëndetësisë falas. Po, po, dakord. Kam qenë kundra shëndetësisë falas para 10 viteve se dia që do krijonte një mori probleme siç ka krijuar. Dhe në të njëjtin koncept unë nuk e pranoj këtë gjë, sepse nuk jetoj me pranon ti se ti nuk hyp në urban. Jo, sepse jetoj këtë abuzim ose bëj kurse, pra, nuk hipi. Po hipin të afërmit të mi. Lëre më për këtë bisedë. Jo për ty, po. Këtë bisedë lëre, jo për mua. Jo, këtë nuk e lë. Se ti nuk je me mua, jo, të rën gjithë ditën të takon qytetarin e Tiranës. Belindi dashur, çështja nuk je me mua. Çështja është që ta di se veta e prit. Nëse do të deklarosh i majtë, do të ndonë të deklarosh i majtë. Por si djathtë, Belindi, si djathtë unë nuk e pranoj që ti të dëgjoje, të dëgjoje argumente. Ta tha dhe curri dhe të ta bësh, sepse kjo është propagandë, vjen keq. Jo, kjo vetëm propagandë. Ose do ta shpjegosh? A bravo, tani le ta shpjegoj. Belin. Po, po ti. Më le ta shpjegoj. Dakor. Të tash un pse? Kjo nuk ka lidhje fare. Pra shkusu kanë ata që sfondojnë autobusin paguajnë taksa për sot të tjerë. Po i paguajnë sot që i paguajnë? Se unë këto taksa nga qytetarët do i marrë. Ore, po i paguajnë, po nga buxheti i bashkisë, një minutë të marrin brapë, të marrin brapë, do të çoj për një shërbim. A mund të flas? Po, okay, Belindi, po. Mos depresim, po. Po ju them kaq. Bashkia e Tiranës sot që ne flasim paguan 14 milionë euro në vit për një incinerator fantazëm për trajtimin e mbetjeve, incinerimin, djegjen. Po flasim për këtë. Mos ndeprem, mos flas. Po ja pra ja, po më një sekond, një sekond. Lere. Mle një sekond. Po, mos ndeprem, nuk ka kuptim. Për një shërbim që nuk ofrohet. Ë? Dhe un po vendos që këto para që vidhen, 14 milionë euro minimalisht. 100%. Kjo shifër. Paguhet shumë më shumë. Se paguhet edhe 10 deri në 12 milion dollar në vit për pastrimin e qytetit. Pa jo çështje tjetër, qyteti do pastrohet, shumë në rregull, po procesi i cili nuk ndodh kushton 14 milion euro në vit. Ato si bashkia apo burr ato para?
I paguan bashkia dhe qeveria. Qeveria pra. Bashkia dhe qeveria, po un po them në koncept. Një minutë, më dëgjo deri në fund. Mrekull pa, po un dua të di nga arka jote e bashkisë o dha. Ore, arka është 240 milion euro në vit. Atëre, si do mi nxjerrësh? 240 milion euro. Si do mi nxjerrësh? Mjafton 6.8% e buxhetit total të Bashkisë Tiranë për t'i dhënë një shërbim të modernizuar dhe një shërbim që lehtëson xhepat e 309.000 familjeve në Tiranë. E 200.000 qytetarëve që e përdorin këtë shërbim çdo ditë. Taksat ne i paguajmë që i paguajmë. Un po them ato taksa që duhet përkthehen në shërbime dhe në investime, nuk do t'i çojë për shërbime që nuk ofrohen, nuk do t'i çojë për kinemane Baldushkut, që vajta me shumë dëshirë për ta parë qendrën kulturore në Baldushk, 530 milion euro për një kinema dhe nuk kishte stall lopësh, por këto fonde, këto miliona që hidhen, do t'i marr për t'i destinuar për shërbime për qytetarët. Tani t'ju them këtë. Pra kjo kërkon menaxhim fondesh. Një sekond, vetëm menaxhim fondesh. Unë nuk po them. Pra unë thotë do kurse do bëjmë një koçi. Kjo nuk fare majt, kjo është destinim fondesh. Pra unë po them këtë. Nga buxheti aktual që jepet, do të heq një sasi parash për shërbime që nuk ofrohen, për abuzim dhe për vjedhje. Sigurisht buxheti aktual i Bashkisë Tiranë shpenzon 61% për paga, për shpenzime operative, për mobilim zyrash, për makina miqëra, për dieta, për bileta udhëtimi, zero mobilim dhe rikonstruksion zyrash do bëhet me mua, në Bashkinë Tiranë nuk kam nevojë. As i Gozhd nuk do ngul në Bashki. S'kam nevojë. Ka dhe agjenci të tjera. Po një sekond më. Po tash ti pe ti mjaft shofësh faktin që doli ditën e djeshme, që kryebashkiaku aktual, vetëm 6 muajt e fundit 2022-shit, ka qenë 4 muaj gjysmë jashtë Shqipërisë. Se kishte marrë 11.000 euro dieta. Është part-time, as gjysmë part-time nuk është. Fare, nuk është në qytet. Po un po them këtë, ka prioritet qyteti. Qyteti ka një prioritet për momentin. Lehtësimin e trafikut, që kjo masë ndihmon, e shpryn, duke inkurajuar përdorimin e transportit publik, uljen e ndotjes ajrit, jemi një nga qytetet me numrin më të lartë të fëmijëve astmatik, jemi një nga 10 kryeqytetet më të ndotura në Europë, do e thonë raportet ndërkombëtare, nuk e them unë, shpryrjen e trafikut, po e them ndonjëherë, krijimin e më shumë hapësirave për parkim dhe inkurajimin e përdorimit transportit publik falas, që ul, një sekond, që ul kosot e jetesës për 309.000 familje. Tani, mesatarisht, familjet që e përdorin transportin publik, kursejnë me këtë nisën 52.000 lekë në muaj, që mund të përdorin për diçka tjetër. Tani të flasë? Pra, letëson, zoti Kulla, kjo nuk është një masë për të pasur. Tani, ja të flasë? E fundit. Është një masë që është ndërmarë për t'i ardhur në nevojë familjeve në vështirësi ekonomike në Tiranë, në minimumin jetik, atyre që ju përmendët, studentëve edhe pensionistëve dhe gjithë atyre që kanë të pamundur të përdorin makina private dhe nga ana tjetër sjell edhe një lloj barazie sociale në qytet për të marrë shërbime. Kategoria do të mbaron për të gjithë më, nuk do të ketë kontroll për kategorinë veçantë. Do të ketë, do të ketë kontroll menaxhimi të gjitha në autobus, por nuk do të kesh pagesë. E implementon sot Tallini i Estonisë, Luksemburgu, Malta dhe 250 qytete tjera në botë. Nuk është një shpikje imja. Ja më sekond ta mbaroj. Po kam unë një pyetje tash. Po, vazhdo. Çiko tani. Ti e drejtën tënde se jam pushat të bësh çdo lloj propozimi. Jo, po dëgjoj. Nuk ka se s'kishte logjikë kjo i tha Berina. Nuk them që është kundër, po prit se ka një gjë. Por ato implementojnë për kategoritë veçanta. Ti përfaqëson. Jo, më unë po them për gjitha kategoritë. Jo, Estonia e këto që the ti. Jo, jo, e ka 100%. Për kategorinë 100% free. O Belin, po ta marrim. Do ta bëjnë 100%. O Belin, ka nga viti 2013 100%. O Belin, po ta marrim 1000%. Belin, çiko. 100%. Po ta marrim 1000% siç e thua ti. Po ta marrim siç e thua. Ta jap me garanci plot, jap dhe qytetet tjera. Okej, po nuk ka dyshim, po ta marr siç thua ti. Po. Ke një problem të madh moral. Po. Jo ti si individ, por forca politike ose më mirë dy forcat politike që të kanë kandiduar ty. Sepse saktësisht, 12 vite më përpara, kur ish kryetari partisë tënde, kandidoi për kryetari bashkie dhe u bë kryetari bashkisë, propozoi një projekt që ka hyrë në gjuhën e tallis në për Shqipëri dhe në Tiranë dhe tjetë i mirë për çfarë flas, që kishte të bënte me transportin publik, falas edhe i atërë, për të bërë të ashtu quajturin tram dhe nuk u prezantua kur një projekt, se dy vjetë kishin njëtin qeveri, njëtin këshillë bashkiake e tjere. Po. Kam një pyetje për ty. Po. Qytetarve, publikut, votuesve, mbështetësve, po edhe kundështarve, po. Keni ndërmend ndonjëherë të kërkoni falje publike për atë tallje publike që është bërë? Se e kam bërë unë premtimin që ti kërkoj falje? Jo, jo, ngadalçik. Përfaqëson dy forca politike, sepse këtu është përgjegjshmëria që unë të besoj, sepse i bie atë se kshu i bie që në fushat bëjmë çdo lloj premtimi dhe më brapa kalojnë. Patjetër.
Po. Keni ndërmend kërkoni ndonjë falje? Mund të përgjigjem. Papët kanë kërkuar falje për ata të inkuizicionit. Kem trenin në Tiranë, ku është stacioni i trenit. Risia është në ndërtim një tren elektrik. Atë një minutë, një minutë. Dëgjoj, kishim atë, ai kishim para te dhe masakruan para te. Fikë në mend të përgjigjesh. Dëgjoj. Dëgjoj, lutem, se ky ka thënë që treni do punonte me energji, ky e ka thënë edhe një hap më përpara atë. Risia është në ndërtim një tren elektrik. Do të thotë që treni punon me karburant. Më intereson ti e kisha para teve i thash. Ato kisha për të thënë. Treni elektrik i kryepastiakut aktual. Po zvicien ai çdo. E pyete Maznikun për trenin elektrik? Mazniku detaje ditë. Diçka tjetër unë që do ta them dhe ty, pritet. Do pyet Maznikun. Kjo që bëre është fyrje ndaj kësaj paneli dhe ne nuk kemi fyrje. Sepse unë të bëra një pyetje konkrete. Ke ndonjë mend përgjigjesh? Jo, unë po them këtë. Ka pa. Unë nuk përfaqësoj Maznikun, përfaqësoj Velien, shko fol me ata. Unë të bëra një pyetje dhe do dhe publiku ta di. Po, si forcë politike, si përfaqësues i këtij qyteti, si djali i këtij qyteti, si përfaqësues i këtij koalicioni. Ke ndërmend të kërkosh ndonjë falje për atë gjë? Për një gjë që s'e kam premtuar unë? Okej, në rregull, vazhdo. Atë kërkoj falje edhe për Velien që në rregull më kaq s'm'intereson. Atë me Velien i kisha përpara. Tash kam një pyetje të dy. Tash kam një pyetje të dy. Një minutë më. Po një minutë më bu. Koalicioni se ishin këta. Po një minutë, një minutë. Po ti populli ka dhënë. Po ti pse ka dhënë më fare edhe për Lulin? Po ç'të kërkoj edhe për Lulin në fakt. Ai ishte ky bash. Je gjë. Ai ishte ky bash me të tjerë që donin Lulin kryeministër para 2 vjetësh. Jam edhe Tiranës, patjetër edhe kërkojmë dhe falje për gjithë. I zemërgjër. E bëri më shumë duket e bëri më. Po lëre më. Kërkoj falje për gjitha. Po lëre më zoti Kulla, të them një gjë. Pse nuk të bëm, pse të bëri përshypje Trami? Dhe nuk të bën treni elektrik. Ora, çfarë pata për të thënë, ja thash atë, unë kam me ty. Me karburant jashtë Tiranës dhe brenda Tiranës. Sepse ta thash, mua me energji elektrike. Mua më pengon ajo fjala falas dhe ky lloj premtimi elektoral. Më duket si të gjithë premtimet elektorale që kur mbarojnë zgjedhjet harrohen, siç është harruar dhe taksat e qytetarëve. Okay, unë po them që nuk harrohet, unë kam kordi publik apo jam. Dalë një sekond. Ja ku jam. Ma dhe përgjigjen falënderoj. Zotri. Ma dha përgjigjen. Francezët kanë një shprehje. Premtimet vlejnë vetëm për ata që i besojnë. Që e di, dizhë më thon kjo. Do të thonë që sepse shumë shpesh gjithë bota na akuzon. Njerëzit të cilët premtojnë në fushat, zgjidhen dhe nuk i mbajnë. Dhe tani janë lodhur aq shumë, u lodhën aq shumë me këtë histori, saqë sa të mençur në një moment caktuar, u mblodhën thanë një sekond. Pse i gjujmë ne këta valla? Ata do premtojnë në fushat sepse në atë moment që e kanë thonë, ka qenë bindur që do ta bëjnë. Nuk është se kanë gënjur. Dhe nuk kanë gënjur, valla. Ora ka pas dëshirë ai ta bëjmë, valla. Po. Unë e bindur për këtë gjë. Nuk e kanë bërë pastaj sepse i ka dalë diçka rrugës, është tjetër gjë. Pra, le mos mendojmë sigur këta gënjej ku premtojnë. Premtimet janë të vlefshme në fakt, vetëm për ata njerëz, ata votues që i besojnë ato. Dhe sa për njerëz që si beson, nuk e prish punë nëse dakor, Velia i di apo Kulliçi sot bëjmë dy premtime që dhe mund mos i mbajnë. Në momentin që unë dhe ti, kulla, jemi dy shus, valla. Pse duhet të na shqetësojnë premtimi Belin? Jo, sepse unë shpresoj. Jam dy shus a priori, sepse unë shpresoj që pas 33 vjetësh, po. Politikanët e rinj të kenë gjuhë tjetër dhe të kenë filozofi tjetër. Qofse profesion vjetër. Po pse ku është gjuhën time ti të njëjtë me këta? A se ku e shofun është problemi im ti? S'mund të kërkosh më llogari. Unë po shpjegoj ti un. Po ta di dhe un. Sepse mënyra se si më përgjigje dhe se si më fyeve nuk ta kisha bërë. Unë të fyeva. Po. Sepse unë të bëra një pyetje konkrete. Atë tregoja tjetër kujt, jo mua. Po ju më tregova pyetje dhe do të më bëj përshtypje më. Po sigurisht. Po pse u bënë ti? Pse u bënë? Sepse më personale. Sepse ishte para, ishte ai që është në pushtet. Dhe ti e pe që unë dhe Curri duhet ndajemi nga ky model. Unë mendoj që duhet ndajemi nga ky model. Ti e pe që unë dhe Curri çfarë thamë dhe s'më ashtu tash. Një sekond. Unë mendoj, unë nuk e dëgjoj. Belin kalon në një argument tjetër vëllai. Duhet të përgjigjemi me rival tani. Kulla ke gabim. O kulla ke shumë gabim. Ky ka të shmemuar rival me atë. Unë ai tani debati me ty po bën. Ti nuk të bën përshtypje këtë të pyeta unë, dhe unë po të them kaq. Unë ndahem një herë mirë nga kjo kulturë para ardhësve të mi, që premtojnë trame, premtojnë trene elektrik, unë s'po premtoj mrekullira. Unë po premtoj që një shërbim që e përdorim, të munden ta marr nga shërbime që nuk jepen, të mos vidhen para të qytetarëve dhe t'ja jap pa pagesë. Tani ti një e beson a priori që bëni një bëj? Sigurisht se beson, po nëse është kjo është një argument tjetër. Ma shpjegu ku është gabimi i premtimit. Kalojmë tek tjetër, kalojmë në argument tjetër. Po jo, të argumenti qëndron për një sekond. Ka një gabim. Rrim vetëm këtë çështje autobusit. Unë autobus po them, nuk po them tram falas. Është autobusi falas. As tren elektrik falas. Se këtu do vënë njerëz do bëjnë xhiro me autobus, edhe i stacion do që do ta bëni më këmb. Po ja vbre falas ti, do vënë ta hipin autobus. Tani po janë ai të varfës. Do turren gjithë 1 milion banor do hypin autobus.
400 lekë, nuk e disa. 400 lekë, 400 lekë, 400 lekë. Është shtrenjtë o Belindi ka 400 lekë? Është shumë shtrenjtë, Çani. Shumë shtrenjtë. Çani. Rruga mesatare në Tiranë është 420.000 lekë. 400.000 lekë. Ranci thaj do i ngri rrogat. Është 12 deri 15% e buxhetit të një rroge mesatare, fatura e një personi me rrogë mesatare në muaj. Do ket limit ditor individual për një njerëz sa herë do jepin autobus në ditë? Po si më pas ka limit ditor më? Po do hypim, do mbaroj, do mbaroj punën e vetëm. Do të marrim të njëjtin shembull, po e them edhe një herë që aplikohet. Sa herë do jepin në ditë një person në autobus? Sa herë ti ket nevojë shpirti dhe kënaqësia dhe sa herë ket nevojë, sa herë ket nevojë një qytetar i Tiranës për të mos ndotur qytetin, për të inkurajuar transportin publik falas. Për të hequr ato kursitë e biçikletave në një myslimshyrë që është bllokuar sot për të vënë një linjë dedikuar për autobusin apo dhe në rrugë të Durrësit që është e nevojshme. Nëse mund të jepi sa herë të doj, qoftë edhe për të bërë stacion me autobus. Dhe për t'i lehtësuar jetën më beso curi 190 deri 200.000 deri 200.000 qytetarëve në ditë. Në ditë. Kjo mbetet për të panë, pak, sepse unë është diçka plotësisht e realizueshme. Nuk kam se bën xhiro me autobusa. Po s'kam i ekzagjerojmë kot më, çdo njeri që ka një nevojë, e merr shërbimin dhe e merr papagjerë. Libreza kështu nga këto librezat që janë këto që ikin falas. Po. Edhe unë kam qenë një kohë që hipja në autobusa më. Po. Në autobusa gjen shumë lloj njerëzish. Po e di, më e di. Që nga maniakët deri tek hajdutët. Po vroma. Tani ideja është që kjo lloj falas lëku, se dhe falas lëku do kulturë. Dakord. Unë thash, personalisht do isha për kategoritë caktuara. Zoti Gliçi thotë jo, të gjithë ato që mos mbasim kohë, po. Tani them, kjo do t'i dy tre fishoj kostot, sepse nëse një njeri mendon që mund t'i bisa herë të doj falas në autobus, edhe një stacion që do e bën në MKM për të vajtur pirë kafe ose për të bler bukë, do ta bëj me autobus. Pasi bëjmë një xhiro, pasi bëjmë një xhiro te Intersporti, vetëm pak sekonda, taksi radhë. Po ti jepja vetëm një përgjigje, okay. E di, po do japësh më një herë, ose mirë, jepet përgjigje pasi do bëjmë xhiro. Sepse paratë mjaftojnë, unë nuk kam vetëm këtë plan, vetëm për të subvencionuar gjithë biletat që priten në Tiranë në ditë që janë mesatarisht 140.000 në ditë, por kam lek. Dhe në plan, falas do janë 300.000. Dhe në plan për të investuar dhe modernizuar edhe linjat e stacioneve të autobuzit, edhe flotën e autobuzve dhe për ta modernizuar, këtë shërbim që është jetik për kryeqytetin. Në gjykimin tim nuk ka lidhje me dykatë, jo. Autobuzi i tillë është simbolika është e tillë. Po simbolika është e tillë, po ta garantoj që janë me 10 mijëra familjet që lehtësohen nga kostot mujore të jetesës. Them duhet të ketë kujdes ke pjesa e falas. Suri, e di si e kam parë unë këtë premtim vetëm kaq çani, vetëm kaq. Unë e kam parë si një shans të artë të një administratori qyteti që është kryebashkiaku në funditës, që vetëm me 6.8% buxhetit i përgjigjet 200.000 qytetarëve në ditë. Mrekulli, në gjykimin tim është një mrekulli që hajde të ndihmojmë 200.000 qytetarë në ditë me 6.8% buxhetit. Kaq e thjeshtë. Është fare ti çështje vullneti, nuk është çështje parash. Parat janë. Un po marr 16.5 nga 240 milion euro të buxhetit. Dhe po i çoj për 200.000 qytetar në ditë, Kështu që për mua kjo është zgjidhje perfekte. E, bëm një xhiro lediot, kthehemi pastaj në pjesën e fundit, me që do na mbetet edhe rreth 20 minuta me Belindin, të flasim pak për betonizimin e Tiranës, pra për ndërtimet, ç'plan ka Belind Kulliçi atje dhe tjetra, një nga gjërat e tjera që do ashtu, po, edhe për trafikun puna e thaf, trafikun me nëmjet tyre projektit të autobuzeve falas e shpegoj Belindi, edhe për punën e kësaj, për punën e këtyre, korsive, bicikleta, infrastrukturën e këto. Bëm një gjiro në Intersport, zonë e zotë, nisë se Intersporti ka filluar tashmë, ju e dini, që me një shpejtësit papar, me një komoditet papar, ju me Intersporti tani keni marrëdhënie tjetër, sepse her pasere ju përtoni, ose si ju vjen autobuzi në kohë, për zhvete paguan e autobuzin e tjere tjere, dhe duhet shkoni në vend që ta bleni gjën. Tani me intersport.com.al ti ke gjithçka në shpinën tënde për 24 deri në 48 orë. Në fakt ky është webi intersport.com.al ku ti mund të gjesh gjithçka për veten, për familjen tënde, për sa i përket veshjeve dhe aksesorëve sportive zonës do trinj. Vizitoni këtë faqe dhe ju do të gjeni oferta pafund në produktet për fëmijë, duke filluar nga veshjet atlete, aksesorët, duke vazhduar me skutera, skateboarda, patina, bicikleta dhe shumë pajisje të tjera. Gjithçka vjen për 24 dhe në 48 orë, siç e thash. Mund të paguani cash kur të keni produktin në dorën tuaj. Nxitoni të kënaqni kalamajt këtë fundjavë në www.intersport.com.al. Gjetja më brillante që kam britur në Shqipëri dhe për të të falenderoj Petron dhe Klodin, ose Klodin dhe Petron, dy bashort, për këtë gjetje të papar, intersport.com.al.
pikal. Dhe me qëra fjala, Belind, në këto minuta që e kam betur, 20 minuta, me surin e me kullën, ne të kuptojmë si do e bështi diferencën nga ky që është tani në kryet bashkis, nga Veliaj, kishim marrë Bazikun këtu që nëzori një hartë, nga të regoj se si janë shpërndarë ndërtimet, në fa numre ndërtimeve. Në fakt e pash atë në fund, sepse mbrita në studio, dhe është një truk, është një mashtrim që bëhet, sepse nuk jepen metrat katror. Po t'jepet raporti i metrave katror për ato lejet e ndërtimit që janë dhënë për godinat e larta, ju e shifni që raporti përmbyset krejt. Para godinat e larta një nuk jep ky, jep qeveria. Jo, jo, një minutë. Jo, po jo vetëm mbi 14 ka, e ke gabim. Për kullat e larta. Edhe ky jep pëlqimin, ky bën zbardhjen. Bashkia bën zbardhjen e lejes ndërtimit dhe bashkia, nëse nuk është dakord për një kull të caktuar, e çon në gjykatë administrative. Pra edhe bashkia e ka pjesën e saj në miratimin e lejeve. Po un po ju them që në Tiranë sot ke një kryebashkiak që në 2015 ka dhënë premtim publik që duat mbahet mend si kryetari i bashkisë që ndërtoi parqe lulishte dhe nuk dha asnjë leje ndërtimi, dhe ndërkohë ka dhënë 7.1 milion metër katror beton leje ndërtimi. Pra ne të mbetemi ke metrat, janë 7.1 milion. Un po vi sot para qytetarëve të Tiranës me një ofertë për të bërë 500 oaze, për të sistemuar 500 lagje të Tiranës dhe kërkoj 100.000 metër katror për gjithë Tiranën, për t'i gjelbruar dhe jap zgjidhje 500 lagjeve. Ky zotëria ka ndërtuar 7.1 milion metër katror beton. Beton më. Në këto 8 vjet. Në këto 8 vjet. Dhe jep mesatarisht 100 leje në muaj. Tash i hajde të hym shifrave ne dhe hajde të hym sipërfaqes. Ne të flasim për sipërfaqe. I ka hequr qytetit 520.000 metër katror hapësirë të gjelbër në këto 8 vite. Dhe ndërkohë pretendon që ka mbjellë 1 milion pem, që të mbjellësh 1 milion pem, duhen 15.000 fusha futbolli të mbjellura me pem, apo që nga dita parë që ka hyrë zotëria në zyrën e bashkisë, deri sot që është në detyrë, çdo ditë të ketë mbjell 340 pem, përfshi këtu dhe të shtuna djela, dhe ditën e vitit ri, dhe krishtlindje dhe bajram. Një sekondë të ftojmë një tjetër ta dëgjoj këtë pjesë të fundit, për çka ka të bëjë me infrastrukturën në Belind Kliçi. Ai vjen sonte për të debatuar, për të biseduar me kullën për një histori spionazhi në Shqipëri të niveleve të papara. Kemi një rezident, kemi dhe një çelës. Pas pak çastesh, kur mbarojmë me Belindin, ftojmë në studio mikun tjetër të emisionit. Jo, këtu dole si fillim, dhe pasaj kur t'iki Belindi dhe ulem për balkullës, profesorin e njohur të kriminologjisë dhe kriminalistikës, Ervin Karamuçën. Reagoni në 068-20-02 8-6-8. Ky është numri celulari që unë përdoj gjatë emisionit, por dhe para dhe pas, për të gjithë ju që dojtë reagoni, përveç rrjeteve sociale që ledhjën zirë në ekran për qefin e vetë, çmendim keni për fushatën e Belind Kliçit, më shkruani në WhatsApp, e keni dhe falas. Për Curin, për Kullën dhe për Ervin Karamuçin sapo mbriti. Loja me stiu në Shqipëri, kush është rezidenti dhe kush është qelë si zonja zotëri, pas pak në zonë e lirë. Ndiqeni këtë emision, e dita një që më dëgjoni në radio, 105 FM. Ervin, falënderi që pranove të vije në këtë qast, edhe ti e qytetari banori këtë qyteti, që ime siguri ke dhe ti interes për të qështi, edhe pse nuk do të fusë në debat. Belindi po fliste për pjesën e betonizimit. Hapsirave gjelbër të ato. Tani. Më të rojë që vëmëndje dhe diçka, WhatsAppin faljas, se mos a kemi autobusin faljas? E bu. Praktike, marga 250 qytete. E the vetë WhatsAppi që i ka faljas. Se shumë komuniste si koncept Belind. O Belind, dhe nga ty, si djali i nuk pres do të gjë. Nuk pret do ti nga unë që mund t'i shërbej 200 mijë qytetarëve të mi në ditë. Ore, ti mund t'i kemë fushat dhe e në drejtën të në të thush qa dush, po unë jam drejtën ti me mos dushe konceptet e mija. Po kjo, po ku, mund kemë unë koncept, mund kemë unë kufi kur vjen puna për t'i shërbej qytetarëve? Ti mund thush edhe qudira tjera, po sërisht unë raport me bindjet e mija. Po sikur si këto mendoj ta bënte okulla pas. Nëse po do bëj, unë do ta jap prapë kundër jam. Arjan, kujtohet para 10 vjetësh kam thënë. Shëndetësia fale është e paralizueshme dhe do bëj
Do bëj gjëma të mëdha në shëndetësi. Kjo fjala falas të trembkulla. Po sigurisht, valla, se është komunistëm, valla, kemi kaluar gjithashtu. Jo, jo, jemi një pop, jam dakord që falas. Por njerëzit, njerëzit nevojë po, po që do jetë gjithçka falas është të tjerë. Jo, se gjithçka falas, jo, vetëm autobusi, ky shërbim. Pse autobusi si duket? Po shërbimi. Pse karburanti, po pse pjesët e këmbimit? Po pse karburantin unë? Po pse si duket ty? Po pse autobusi deri se do kushtet? Po do subvencionojmë të lutem se kemo për... O Belin, po çkemo, o kam Belin, e kam sepse, sepse ketë një, ketë një koncept me ata tjerë, sigur, sigur është portofoli i xhepit tonë, nuk është i xhepit tonë, është pikërisht se nuk është në xhepin tim. Një koncept është. Pikërisht është e kundërta, një koncept që kemi 33 vjet që mund të xhepin tim do thoj apo ja u bëj unë dhurat. Un po them tjetër, po e paguani ju. Vazhdo. Nuk do e paguani dy herë, po do e paguani një herë. Ndërkohë nga ana tjetër, zoti Kulla, me që unë që nga mi majt. Po koncepti uljes taksave dhe tarifave për biznesin e vogël, a është koncepti majt që un kam në fushat? Po premtimi për të patur një administratë vogël dhe eficiente, për të mos patur katër veta që bëjnë të njëjtën punë, ai personi që lexon saatin e ujësielësit, nëse më përpara kemi patur një person që lexonte e shkruante, sot kemi njëri lexon, njëri shkruan, tjetri bën foto, tjetri edhe në Facebook. Kjo lloj filozofie duhet marrë fund. Duhet kemi një administratë vogël eficiente që bën punë, një kryetar bashkie që nuk rri 4 muaj e gjysmë në 6 në udhtime në përbot, edhe merr 11000 euro dieta po rrin punë, jo, e ftojmë po ke punë Tiranë. I ka mbaruar punën e Tiranës. E kemi Tiranën në rregull ne, kanë mbaruar gjithë punën që të rrish 4 muaj e gjysmë. Unë po them të shkoj një javë, dy javë. Do të jetë ai? Unë nuk e di, çani, po që të rri kryetari i bashkisë 4 muaj e gjysmë në avion, në 6 muaj, kjo është e padigjuar. Është rekord. Ka dalë dje, më ka dalë, lutem ka dalë me dhënë publike, ku e kanë bërë unë? Publike e kam parë në media serioze. Ai e ka pranuar. Po çfarë pranon ai? Ai ka mbjell 1 milion pemë çan? Ai ka sjell tren elektrik në Tiranë. Është në tjetër realitet ai, nuk ka lidhje me Tiranën, me qytetin. Ai nuk ka lidhje me realitetin fare. Zero ai, ai rrezik po çovi këto premtime ai thotë çfarë thotë këmë? Ai është në ai është në kozmos. Si ka qenë se kam dëgjuar edhe në studio të Tiranë televizionin ku je ftuar? Se ka që bindu ju thua, është e sigur që unë të fitoj të ra. Sepse unë jam 100% të ditë sime në takim me qyvetarët, takoj me satarisht, po thua 1000 qyvetarë në ditë. Po shë bësë, nuk e ke i den, nuk e ke i den se qarë nevoje ka për ndryshim qytet, nuk e ke i den se si janë qyvetarët të motivuar për të ndryshuar. Belin, digjo Arjane, nuk duhet të ta presë hovin, po po të themë, nuk është garanci që me që i takon 1000, Arjan, ta garantoj që ka nevojë, ka një nevojë për ndryshim, po nuk kanë nevojë të ma hedhin mua kraun, se unë asë nuk kam mundësin, asë ti penalizoj, asë ti gjobis, jo, si që bëjta, dhe nuk mund të kenë frikë nga unë. Qani, kushdo që sot më mbështet mua, nuk ma ka mua interesin, përveç faktit që do ndryshim. Dhe nuk ka frikë nga unë. Nuk jam unë ai që mbyll biznese. Nuk jam unë ai që heq njerëz nga puna, po mbështetën kundërshtarin. Nuk jam unë ai që penalizoj njerëzit. Nuk jam unë ai që shantazhoj, nuk jam unë ai që jam hakmarrës. Nuk jam unë ai që bëj presion. Unë jam njëri si gjithë qytetarët e tjerë. Ti ke asnjë mëkat, valla. Po kaq. Nuk ke asnjë mëkat ti i ri dhe i shoh njerëzit se çfarë nevoje kanë për ndryshuar. Tani, pyetja nuk është kjo. Pyetja është si e ka gjithë sigurt se këtë bësh me një super buldozer nga ana tjetër, që ka një super buxhet. Velia buldozer, po çfarë garë ka fituar Velia? Çfarë garë ka fituar? Me Alin Kosovën. Me Alin Kosovën ka pas koalicionin më të madh që ka patur ndonjëherë një kryetar bashkie, kandidat, ka pasur asnjë lloj konsumi, ishte vetëm një vit ministër, ka patur një majorancë super të fuqishme dhe sigurisht qeverisja nuk ishte kjo siç është sot pas 10 vitesh qeverisje, Edi Rama 10 vite kryeministër dhe 8 vite ai i provuar si kryetar bashkie. Ai ka fituar duke thënë që unë s'do ndërtoj asnjë pallat në Tiranë. Tani çdo që bëjmë ide e ndërtimit, një minutë, një minutë, një minutë me avantazh dhe po të heqësh votat e LSI-s në 2015-ën dhe ti kalosh Kalim Kosova, janë kokë në kokë barabar. Kështu që ai ato e ka bërë Ilir Meta në 2015-ën kryetar bashkie. Ky është problemi. Kështu që të jemi të sakt me shifra dhe të jemi të vërtetën. Ai nëse nuk ishte për koalicionin, nuk zgjidhej kryetar bashkie. Ka që thjesht. Qa, a do bëj Ilir Meta Belindin tani kryetar bashkie? Jo, s'ka lidhje, LSI-a, atëre, LSI-a koalicioni e ka bërë të mundur atë. Atëre, që tani keni një koalicion nga mbrapa, pra këtë bashkë fitojnë. Jo, unë po them, për shkak të keq qeverisjes, për shkak të mungesës e një bilanci nga kryebashkiaku aktual, për shkak se ju nuk e shihni. S'ka qenë PD-ja për çfarë Belo atëra? Po ç'lidhje ka kjo vetëm çështje politike nuk është. Bashk, tani Curi, vetëm çështje politike nuk është kjo. Vetëm çështje politike. Kjo është çështje qytetare. Dhe ajo autobusi falas i këtë. Në gjykimin tim, kjo është një çështje pema mbrapa. Thellësisht që ka të bëjë me interesin e qytetarëve, me përditshmërinë e tyre. Ta garantoj asnjë qytetar që takoj nuk më pyet as për logo, as për vul, as për konflikt, as për asgjë. Më pyesin vetëm për këto gjëra. A bëhet do transporti publik? A kemi mundësi të kemi më shumë parqe? A mund kemi shkolla kuçë çfarë? Një sekond, një sekond.
kemi, ne kam betur 10 minuta kohë, se për 10 minuta bie gongu. Dakord? Në resto 10 minuta unë të bëj kështu. Me qëllim, si që e bëra dhe Maziku. Jo, jo. Si e bëra dhe Maziku të jenë fair. Të bëj, po. Bëj lojtë regull. Lash 2 minuta, maksimumi 3, Kullës dhe Curi të bëj konkluzionin për ty, si të duan. Në këtë rast, Curi e filloj, po ti nuk e le të vazhdon të e prapër, punon e... I moraleje. Dakord, dakord. Nuk ka asim problem. Jo, nuk ka problem, nuk mund të Curi. Dhe pas ta ka dhe Kulla diçka të jetë për këtë. Ne do ta marrim prapë deri në zgjedhje. Jo, jo, të gjithë, po patjetër më. Të gjitha këto në 3 minuta dhe ti ke 7 minutësh në fundit, nuk do të ke ndryrje në një në një batutë vogël më tjetër, që do të konsumosh shoqëri rehat. Në rregull. Po vëllai me Curin, pastaj me Kullën dhe pastaj po lëm Belindi për ta mbyllur. Qose ka Karamushi ndonjë pyetje, është i lirë se kemi mik Karamushi në studio, jo nuk do të ngatrohet. Po. Un bëj ato pyetjet e tjera, pa ato s'kan lidhje. Nuk ka lidhje Belindi, ja nuk ka lidhje. Pa. Curi, edhe pse Belindi do që ta relativizojë se ta zvogloj çështjen politike, betejati për Tiranën është thellësisht dhe vetëm politike. Ky jemi dakord, po. Dhe Belindi do të hyjë i padrejtuar në garë, jo për fajtë të tij, por për fajtë rrethanave që nuk i ka në dorë Belindi. Sofi një kafe bourbone për Karamushën, lutem, please. Që është sulmi amerikan ndaj logos së Foltores. E dim ambasadoren tani që quhet Zjarr Vënës Berisha. Do, do, po. Doli prapa. Që është edhe mbështetja që jep LSI-a dhe Ilir Meta që për një pjesë të demokratëve konsiderohet një lloj tradhtie politike qëndrimi i emrit të Belindit poshtë siglës së LSI-së. Se ti thua, kanë atë problem akoma mos uri. Po e kanë sa. Ti kaluar mos e kanë qenë ka qenë në klub qeveri bash. Ti dash një qytetar për këtë çështje turri me të drejtën. Ka qenë qeveri bash dikur pra. Mos do të kanë thyrat te bu, ata po, nuk e kanë. Apo e kanë akoma? Jo, se kanë. Jo, pyetje, pyetje po. E kanë, pra e kanë. Ti thua e kanë. Kanë ka një pjesë thua. Në sondazhe zotëri, ke i bërë sondazhin e dy javë me Top Channel me Grida Dumën. Në sondazhe njerëzit, vetëm 15% shikojnë programe. 15% janë njerëz logjik. Edhe dihet kjo nëpër, sepse me emocione votojnë njerëzit. Gjithë pjesa tjetër votojnë o për personalitetin e kandidatit, që në këtë rast është pozitiv, se Belindi është djalë i mirë, i lezetshëm, i këndshëm, ose për siglën që mbështet kandidatin, që në këtë rast nuk funksionon. Prandaj po them që Belindi jo për fajtët i hyni pa drejtësuar në këtë garë. Nuk hyni para barkut. Ka me barazi armësh. Patjetër, ma nuk diskutohet kjo. Ka që gjithë ditë e Karamaj. Që ose Belindi, që është kundra të gjithëve, po. Arrin të na surprizoj dhe të kapërcej të gjitha këto pengesa që janë male, pra ambasadën amerikane, siglën e PD-s. Po, vullin se kanë këta, po, dhe me siglën tjetër, po loja. Edhe atë që quhet premtimet që janë utopike ose distopike. Duket të tilla po. Duket të tilla, sepse njerëzit nuk i kanë dëgjuar, realisht ato vende që kanë bërë janë shumë të zhvilluara. Aha. Atëherë okay, por në përgjithësi këto janë vështirësi që Belindi do t'i duhet shumë mund, edhe shumë mençuri dhe zgjuarsi që t'i kaloj. Ktu do jep një përgjigje e Belindit pas pak çaste sa të mbarojë te Kulla. Okay. Faleminderit Curi. Kulla, Belindi në kushtet se si erdhën, sepse duhet të çojmë kushtet. A? Ishte kandidatura më e mirë e mundshme që ata mund zgjidhnin në këto kushte dhe rrethana. Opozita Berisha në këtë rast. Ky opozita, grupimi Berisha Meta. Por Belindi kur thot që s'është politike, kundërthënia nuk e ka nga unë dhe nga Curri, por e ka nga Sali Berisha që thot, pavarësisht se jemi në zgjedhje vendore, kjo është gara më politike që ka ndodhur ndonjëherë për zgjedhje. Këtë thot Berisha. Apo jo, çao, çao. Dhe ajo politike bën Berisha. Unë jam këtu kandidat për Tiranën. Politike se kandidat teknik tash. Po Berisha s'po kandidon për kryetar bashkie. Pra. Lutem, Belin. Edhe pikërisht kjo vjen nga ajo linjë që po them. Ti je kandidat politik, ne mandatin politik për deputetin. Po kuptoj më patjetër, po referendum është kjo më pa diskutim. Referendum, bra, referendum jo mua. Referendum antivendi është kjo. Po betejën politike, jo nuk e kundërshton jo. Betejën politike e bën Berisha pa diskutim. Unë jam betejë për qytetarët. Ja do mbaroj kulla Belin pasaj ke ti. Pastaj ta mbaroj atë që po. Mbaroj kulla se 6 minuta ka bërë. Okay. E dyta, ajo që thot Belind, po. Ajo që thot Curri, unë në fakt nuk doja ta kapja, po me që e kapi Curri për të përsërisë, që çështja e një betejë publike të asaj që ka ti përfaqëson politikisht, me një pjesë të faktorit ndërkombëtar në Tiranë, me në krye ambasadën amerikane, por jo vetëm, është një gjë që ne nuk e kemi parë që përveç luftës që ka Berisha, që ti si kandidat, aq më tepër si njëri që ke studiuar në Amerikë, ta thyesh edhe, kujdun, ta amortizosh në raportet. Sepse duhet kesh parasysh që ndoshta është si që thua ti, por ke përball
makinën më të madhe elektorale që ka pasur një herë, okay, më të organizuar, me një kod gjatë pushtetit, sepse unë nuk jam i parimit që pushtetit konsumon, unë ndjek Andreotin që thoshte pushtetit konsumon ato që nuk ka. E ka, dhe e fundit fare, dhe jo, kjo jo për fajnë tënë, për shkak të forcave politike që i përfajson, me një faj shumë të rënd politik të ikes nga skema politike dhe nga sistemi politik para 4 vitesh. Faj historik. Kështu që unë jo, këtu e mbyll atë sintezën e gjë që. Atëherë, në raport Belin me Belin, tani nuk kem ndërprerje. Okej. Okay. Vetëm se për 4 minuta bie gongu taksirat. Po, vetëm të flas. E di apo jo? Atëherë, në raport me ndërkombëtarët, në 7 muajt e fundit kam qenë 4 herë në SBA, 2 nga të cilat kam qenë në kongres ku kam takuar mbi 36 mos gaboj kongresmen. Kështu që kjo është fakt i provuar botërisht. Pra këtu nuk është se kam një problem në raport me SBA-t, shto faktin që jam i shkolluar në SBA, shto faktin që në familjen time kam persona me pasaportë amerikane. Kështu që 12 ashtu po. Nuk ndjej asnjë lloj kompleksi, asnjë lloj problemi. Urime ambasadorit të ri Koselianski për erdi? Për detyrën që ka marr, ishte bërë duke dhënë emrimin në House of Foreign Affairs Committee. Po skardë, domosdoshmë. Që ishte po. Kur të vi shumë mirë, uroj që të bëj një punë shkëlqyer. Tani, kjo çështje ta garantoj që mua as edhe një qytetar që takoj gjatë ditës nuk më pyet për këtë çështje. Dhe nuk di që të ketë ndonjë qofse ti mendon që kjo çështje s'ka impakt të qytetarëve? Unë ta garantoj që nuk ka. Okej, në rregull, kjo është. Kur vjen puna ke kopshet, ke shkolla, ke çerdhet, ke betoni, ke transporti urban, ke ajri i ndotur, ke trafiku, ta garantoj kulla që mund të jetë maksimumi 1%. 1% i qytetarëve apo analist në studio apo gazetar që diskutojnë për këtë çështje. Ta garantoj që nuk ka impakt. Kujtohet Miguim Aleksandër Evizu kur numëruan votat e Ramës që u mor me 100 votat e fundit, po pra, po, që shkoj dhe vesh i vetë kratë e numërimit, kujtohet? Dakor, oke. Okay. Atje pra thashu, atje kanë diktimare. A mundet të ambaroj, unë po të them që nuk di që asë ndoj një diplomat të votoj në këto zgjedhje. Votojnë qytetarët shqiptarë, votojnë qytetarët që jetojnë Tiranë. Në të gjithë takimet, nuk më del shqetësim kjo çështje. Për kundrazi, propozimi im për të zgjidhur çështjen e kopsheve, shkollave dhe çerdheve, që është dështimi më i madh i kësaj bashkie, më shkruajnë tani para folësi këtu në këtë studio, pas ka folur për shkolla. Ku ka shkolla në Tiranë? Astiri ka 70,000 banor, nuk ka një shkollë. Një kopsh, një çerdhe. Okej, të ta them, do me thënë, janë tre zona në Tiranë, me 70, 54,000 dhe 20,000 banor, që nuk ka një shkollë të vetme. Një sekundë. Prioriteti im është që, si pas standarteve, për çdo 6,000 banor të ketë një shkollë nëndvjeçare, për çdo 9,000 banor të ketë një shkollë të mesme. Edhe kjo do të realizohet, pa diskutim. Shkollat nuk do të ndërtohen më me 4.5 milion euro, po me aq sa i bën Bashkimi Evropian, me një sekond. Transporti urban me këtë punë me kullave. Transporti kulla me Bedin Këlliçin në qendër Tiranës nuk do të ketë. Parku i Liçenit nuk do të preket 1 cm katror. 1 cm katror nuk do të preket. Dhe kulla nuk e kemi prekur. Kush? Mazniku ta nuk e kemi prekur. Po tash Mazniku mund të lutem. Kjo është një administratë, një bashki që nga mëngjesi në darkë prodhon vetëm foto dhe video. Të lutem, a mundet kemi një foto të 1 milion pemve? Që ta shohim. Zira i pra. Ku janë? Jo tani njerëz që kanë numëruar. 1 milion pemë, vetëm duhet i shoh. Po janë në periferi të Tiranës, nuk janë vetëm. Ku në periferi? Janë nga farka. Kam mbjell 340 pemë në ditë. Në ditë, aq i del me numër në ditë. Çani. Po sa mund të ketë mbjell? Po çani, po çfarë flet më çani? Por çan duhen 15,000 fusha futbolli, o çani. Po çfarë flet më çani? Këto vet e kanë thënë që APR-ja e kanë nxjerr 60,000. Këto bën tender 3 miliard lekë për pyllin orbital, që e kanë anulluar 3 herë. E nisnin procedurën e anullonin 3 herë. Se s'kan vend ku ta bëjnë. Se ti je njëri i shkolluar jashtë. Po dana më dana, ti e di që perceptimi është i vetmi realitet. Mos humbim kokë. Po s'ka perceptimi është që është mashtrues, më. Nuk ka njerëj në Tiranë që nuk e di që kemi të bëjmë me mashtrues. Je sigurt që e di? 100%. 100%. 100%. Në çfarë sondazhesh? Do t'i shohim sondazhet. Ja, pra tek jo. Do t'i shohim dhe sondazhet. Do t'i shohim dhe sondazhet. Delart. Do t'i shohim. Po te Euronews-i. Kush? Lart. Lart. Ju rezulton juve që në 100 veta që takoni ju gjatë ditës në Tiranë, 52 veta thonë që do votojnë Belia. Ne po themi sondazhet të publikuara nxjerrin këto numra. Ne po themi sondazhet të publikuara nxjerrin këto numra. Dakor. Ti pse na sulmon? Do të tregoj unë se ka për sondazhet, nuk po sulmem, më po të pyet. Jo tash. Ai po nuk ka drejt të pyet. Ne po themi, nuk ka drejt të pyet. Ne jemi njerëz që konstatojmë. Dhe Ariani na tha si kanë dalë sondazhet dhe ne konstatuam. Ti çka ke gjetur Simon? Po çdo gjë që fluturon. Po jo çdo gjë që fluturon ha. O kulla që thon. Aq më tepër nga përfundimi si puna jote. Po po bëse skeptik nga natyra. O Belin. Që nuk ka shans ti të gënjesh. O Belin, është tjetër gjë kjo që thu ti dhe tjetër gjë çka mendoj unë. Fakti është
që në sondazhet publike, të bëra jo nga unë. Të kujt? As nga Curri, të bëra nga televizionet pavarë. Del kështu. Prap lart doli, më vete. Keçani si del, më Keçani. Keçani ka dal pothuajse kokën kokë, më çafet. Para dy javë. Po bëj një sondazh. Po bëj një sondazh. Po bëj një sondazh. Po ta garantoj më do të shohim sondazhin. Po do e shohim më çke? Ore sondazhe televizion, më nuk e pse të shohim. Po do ta, jo më jo, do ta shohim, po ju e dini pjesa dërmuese e njerëzve në sondazh. Refuzojnë që të japin opinion. Pse nuk e japin? Kan frikë. Po pse kanë frikë? Se do votojnë Veliën? Po. Po si, do votojnë Veliën dhe kanë frikë? Po. Apo do votojnë Belindin dhe kanë frikë? Se ikin nga puna. Machiavelli di çfarë thot? Po. Më mirë të kem frikë sesa të duan. Curri. Nga frika do e votojnë ata Veliën? Jo, nuk e votojnë, ta garantoj. Ka shumë mirë. Ta garantoj. Patjetër të merr vëlla nga gjithë anët. Ta garantoj që ajo frika që ti thua është arsyeja kryesore që do të kesh këtë radhë. Kët lloj rezultati në Tiranë. Është i vetmi emocion që këtë popull e mban bashkuar. Ktu e qindje. Ti je mirë më burr, ti të duan njerëzit. Në rregull, më duan njerëzit në rregull. Atë do votojnë. Do ta shohim rezultatin. Emocioni i frikës është një emocion që komandon. Do ta shohim. Bëhesh ti pak më shumë arrogant. Jo, nuk kam ndërmend bëhem arrogant, kam ndërmend të ngelem qytetar normal. Nuk kam mundësi dhe me dashkë. Kam ndërmend të ngelem qytetar normal, qytetar i thjeshtë, njeri më së i zakonshëm i këtij qyteti. Patjetër, me bindje absolute që kam bërë gjën e dur, jam larguar nga konflikti politik, pikërisht nga ajo që ne po diskutojmë, nga diskuri politik, i jam larguar betejës politike për të shkuar në një betejë për qytetin. Për shërbime. Nëse nuk arrin ta kapësh dot dhe vazhdon Velije, valla, mund të më thuash cili do jetë? Do të vazhdoj aktivitetin tim e para jam i bindur në një sukses të plot në 14 maj, në mënyrë të padiskutueshme. Jam i bindur ke qyteti im, patjetër që do të ruajmë votat. I keni marrë masat. Pa diskutim që po, dhe nga ana tjetër, çdo betejë ka të dyja anët e saj. Edhe nëse nuk del ashtu si e presin gjithë qytetarët në Tiranë, do të vazhdoj angazhimin tim publik çdo ditë në shërbim qytetarëve të Tiranës. Pik. Fare thjesht. Çdo ditë do bëj betejën time. Unë jam pas zgjedhjeve. Unë kam vendosur Çani, unë kam vendosur të jetoj në këtë qytet. Edhe pas zgjedhjeve. Jam kthyer për të jetuar në Tiranë dhe duaj një Tiranë normale. Edhe pas zgjedhjeve do vazhdoj. Do të bëj gjithçka për të shërbyer qytetit tim. Gjithçka, në çdo dimension tim. Pas zgjedhjeve me çfarë status? Në çdo hapësirë timen. Në çdo hapësirë. Nuk mund të jesh kandidat i përhershëm. Nuk po dua unë të jem kandidat i përhershëm. Unë jam antar i kryesisë Partisë Demokratike, kam unë boll funksione se si e bëj. Po pra, figurë publike mjaftushëm tashmë, jam çka e pamerak. Çani do të merrem si kryetar bashkie pas 14-s, ti je i bindur. Mas 14-s do të jem kryetari i Bashkisë Tiranë. Ta thash pra, ka qenë gazetari që 17 vjeç, nëse dështon atje do vi këtu. Jo, kam qenë gazetari. Nuk më shumë me gazetari. Jo, nuk kam qenë me gazetari. Po mirë, ka pas dëshirë. Nëse nuk më pëlqeu vaja ke politika, pastaj dhe do t'i shkoj politikës gjatë. Bashkan, bashkan. Kulla do t'i shkoj gjatë. Ta shohim, ta uroj. Jo, që duke jo që kam vërtet me shumë respekt. Unë ta uroj vërtet. Nuk e di pse më morë personale sot, po ta garantoj që në asnjë moment nuk kam asgjë në raport me ty. Unë të bëra një ftesë dhe të bëra një pyetje thash në raport me këtë gjë që këto forca politike, të cilat madje edhe në 2021 këtë Lulzim Bashën e keq që thoni ju sot, na e përfaqësuan për kryeministër, do të thash, keni ndërmend të kërkoni falje qytetarëve? Dhe ti më bëre agresion, dhe ti atje për gabim do të kërkosh falje edhe për gjërat e Lulit. Do nxorra këtë zotrin tjetër që e çoi edhe një hap më tutje. Atë ja tham para se të vije ti, isha unë me Curri. Po ja tham punë trami. Jo, se sa ramo be tjetër. Po se kanë harruar se nuk ka pasur gjë tjetër. Kjo është gjë tjetër. Ore, po bravo që është e përmendur ju burr. Ai ka të drejtë bëj çfarë dojë. Po ti e kisha harruar këtë gjë më. Ta kujtova unë. Duhet të më përgjigjesh sepse unë i bëra një pyetje konkrete. Ta kujtova unë sot. Ore, ti bëre një. Ora s'ka problem se çështja e rregullave që kujtove, po unë thash, po ta them edhe një herë. Jeni përball faktit që ai kandidati atëherë ka bër ka hyrë në histori për të thënë. E fundit ky ka hyrë në histori dy fish, me tren elektrik që do punoj me energji elektrike brenda Tiranës dhe me karburant jashtë Tiranës. Ndërkohë lajmi mirë është për biznesin vogël dhe të mesëm, do të heqim taksën e infrastrukturës arsimore. Do të heqim taksën për tokën bujqësore për pjesën që i takon. Si i thuat ai në fund, unë do të ftoj prapë në emision. Tre taksa të tjera reduktohen me 30% dhe ulet tarifa e pastrim gjelbrimit dhe ajo e hapësirës publike me 50%. Lajmi mirë, më shumë para për biznese vogël e të mesëm. Në të gjithë Tiranën, 41.000 subjekte. Me çfarë do i kompensoni? Zgjerohet gama e bizneseve që paguajnë dhe kontribuojnë, formalizohen dhe rritet buxheti siç e ka bërë PD-ja pas vitit 2005 kur futi taksën e shesht. Dhe me ato para, dy fishoj pagat e pensionet. Me prap dhe me Berin Kliqi. Me këto para, do japim autobuzin faljas. Me, ne të kohen prap me Berin Kliqi, se fushat ajmë dhe s'ka filluar, falenderoj Curin. Falenderit ju. Sili do e letë lirë tani, por në mua dori Kulla dhe Karamusha, sepse loja e spionëve në Shqipëri o shumë e madhe. Ne di vetëm, atë majnë e icebergut, nuk i e majnoj se që bëhet poshtë. Kush është rezidenti dhe kush është Chelsea, pas pak në këte emision. Gjargo.